Një grup studentësh të drejtuar nga të rinjtë e Forumit të Partisë Demokratike u rikthyen këtë të martë në protest pas mbi 3 muajsh nga ajo që mbajtën studentët jo politik në dhjetorin e vitit 2018. Protesta u zhvillua para Ministrisë së Arsimit për rreth 60 minuta ku u shënuan disa incidente pasi studentët hodhën 2 muajse gur, kapsolla dhe flakadan drejt godinës së Ministrisë së Arsimit, por gjesti më i rëndë i të rinjve të forumeve rinore të PD dhe LSI, si shihet edhe nga pamjet, ka të bëjë me djegjen e kushtetutës së Shqipërisë. Të hedhësh në shesh kushtetutën që është ligji më i lartë në Republikën e Shqipërisë dhe ta djegësh atë, përbën në vetvete jo vetëm një veprim të rënd moral, por edhe një vepër të mirëfillt penale. Sipas nenit 268 të kodit penal, poshtërimi i Republikës së Shqipërisë dhe simboleve të saj përbën kundravajtje penale dhe dënohet me gjob ose me burgim deri në 3 muaj. Nuk dihet se çfarë kanë dashur të thonë me këtë gjest studentët militantë, por veprimi kanë gjallur indignat dhe është komentuar ashpër nga qytetarët. Gjatë protestës ka patur edhe përplasje, ku Lori Emi, profesoreshe studimeve kulturore në Universitetin e Georgia Southern, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e cila raportohet të ketë marrë pjesë edhe në protestat e disa muajve më parë të studentëve, ka kundërshtuar mënyrën se si studentët kishin zgjedhur të protestonin sot. Ajo ka kërkuar studentëve të japin fund protestës së dhunshme, pasi kjo nuk është forma e duhur për të protestuar për arsimin. Ky është një budallëk, kjo nuk është një protest që bëjnë studentët, nuk është një protest se si ju kërkoni përmirësimin e edukimit tuaj. Çfarë po bëni duke djegur libra? Ishte një trishtim për mua, por edhe një cenim i rëndë i imazhit të studentit protestues, që sot përpara Ministrisë së Arsimit, Sportit dhe Rinis, një grup individësh partijake rrëmbyen me dhunë masën e vogël të studentëve duke e kthyer në sfond dhune. Thanë se do të vinin të kërkojnë cilësitë e arsimit të lartë, duke protestuar në të njëjtin vend ku protesta e dhjetorit i hapi rrugën paktit kuptim plot për universitetin, por thjesht thyen xhamat e institucionit sipas modelit më të keq të politikës opozitare. Lajmi i mirë është se sot studenti protestues nuk ishte aty, por sidoqoftë trishtimi mbetet dhe turpi u mbetet atyre, që lanë namë me protestën e kthyer në një shfaqje të teatrit të dhunshëm opozitar.